shoqata bereqetit Dega në Shtim, e cila funksionon në kodrë të Këshillit Bashkisë Islame dhe Kryesisë Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, edhe në këtë ditë bekuar të Ramazanit, sot këtu në Shtim, jemi duke shpërndar ndihma për familjet të varfër, jetim dhe në nevojë, të cilat domethënë janë siguruar dikun mbi 225 pako dhe mbi 1500 kg miell. Kjo fal donatorëve të ndryshëm nga të gjitha anët e Republikës Kosovës. Sipari dua ta falenderoj kompaninë e njohur Maçani, e cila do të ka dhuruar për neve në bashkëpunim me Këshillin e Bashkisë Islame në Prishtinë dhe me koordinatorin atje, Hoxhën e nderuar Nexhimi Efendi Hoxha, kanë siguruar për neve sot dikun 50 pako. Me pas e kemi pakë tjera të cilat janë të përmbledhura nga donatorë lokal të komunës së Shtimës. Dhe pashtu e kemi dikun edhe 145 pako të cilat e janë siguruar kuptohet nga kryesia e Bashkisë Islame do të kryesia e bereqetit në Prishtinë, e cila ka siguruar këto radhë për komunën e Shtimës, me qenë se është një territor pak më i varfër, ka siguruar dikun 145 pako. Ne lutim Allahun e madhëruar që Allah i madhëruar të shpërblen gjithë ata donatorë të cilët kujdesen për ata njerëz të cilët janë në nevojë dhe për të gjithë ata të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. Dhe pashtu ju bëj thirrje edhe gjithë atyre që kanë mundësi të japin, ta bëjnë këtë nëpërmes degëve të bereqetit anëkën Kosovës. Në këtë përfundim të muajit bekuar të Ramazanit, edhe meqenëse jemi në vigjilje të festës së Fitr Bajramit, pra këto pak ose sado pak domthonë do ta lehtësojnë gjendjen atyre familjeve që kanë nevojë. Donator Allah ju shpërbleft për gjithë atë kontribut të cilët jepni. Allahu xhaleshën ju ja kompenzof me të mira.